këtë pjesë të parë të momentit, do ta fillojmë një bisedë të këndshme në studio që do ta kemi në minutat në vazhdim. Kam të ftuar një këngëtare karriere. Ka filluar karrierën qysh e vogël, qysh e re, në moshën shumë të hershme, ka vite që është pjesë e publikut, pjesë atyre fansave që nuk i zgënjen asnjëherë, edhe me prurjet e saj muzikore, edhe me involvimet e saj nëpër projekte të ndryshme. Kemi të bëjmë me Telebingon kosovare, që nuk e besoj që ka pasur ndonjë kosovar që nuk e ka parë atë pjesë të produksionit ku Lora Braha vetë ka qenë pjesë e përjavshme aty. Pra, mysafirin vetë se e kuptua nga vetë përshkrimi, kështu që Lorës i dëshiroj mirëseardhje në moment. Faleminderit, shumë faleminderit për ftesën. Kënaqësit kemi sot, e kemi fillu, ende pa fillu emisioni. Full energi, full të qesh. Se kuptova pse përmbyllëm javën, a pse? Çka është mbytje po? Kështu je çdo të pranta apo je çdo ditë? Valla jam çdo ditë. Çdo ditë. Çdo ditë, ja. Me kon serioz u marr shumë energji, kështu që rri vetvetja se kryesisht fol edhe qeshe. Realisht në shpinë ana gjithmonë ka thonë kur Lora s'fol dinë që diçka nuk është në rregull me ta, është smut. Kështu që është vërtet që ti je disponim i familjes? Kryesisht po. Do të thonë shumë shpesh veç e kuptoj ku çka po orientohet familja, unë veç shkoj të kundërtën veç me bodi diçka kështu. Sikur tash kur ke loja, po. Ketë të mërkurën apo? Kreti ishën për realen, onë e për me këthy kretë lojën për mbës, i dhe isha, a me Dortmundin po lujnë, ato me dhonë Dortmundin se shes. Po veç e kuptova me, po edhe fëmija të ishë shumë qëshën, a jam normal që jam të ju thonë. E pas ke bri finales. Po, se finalja ta është Dortmundi me realin të kretë. Po ne disha, po kretë probleme e shë ata shumë të koncentrum, shumë nete se ishin të hupë si ekip. A kuptane, dhe ta shone kur i pashi, ishin tensionu qatë shumë edhe bërtishin shumë zone i televizionit shumë në lartë ase edhe onë e ta në kohën do me thonë i këmë shkut kondër të nuk ja voj vëqë për këtë loj, për këtë loj atë mënshme. Mo ka qenë kulme, kërë në njerën prej lojave ka qenë të mbajt, nuk e di dikon e Evropi, dhe shumë, e, stadium i Fadil Bokrën e ka në regunë në buqë shtë të ka që do me po kja është që do me thonë që lemesht e baj, jo. Jo pëse gabaj, jashtë rrjedha. Jo, jam shumë rrjedha, po gjithë mund aty në ju shprej si jam rrjedha, po. Sa po ke komi për cjell, se është interesant, Lora, dy profesione. Nuk është që kam kome për cjell, po dyqy shumë imponoa si një në shpe, ose një arbenë në bashkëshortën, ose një i fëmin. Fëmija, vajza, edhe djali janë shumë dhonën mas futbolet, edhe i një në komunikim e siber. Dhe me thonë, dashje pa dashë, unë e ndëgjoj edhe veç i pres kur qka po bohet, edhe tash do me thonë para lojës ata e bojnë një farë ceremonia, atë qa po blena, qa po ajna, që pe këqyrën futbolet, ase mirë, po unë jam aja që unë ju këthej kitë këndër. Edhe shumë edhe lojtartë jam, ndëraj kur unë vedjale, a i të një situaci le është, unë e do me thonë krejtë, a jënë evropian asë unë i thamë, a është gjaka, a është aqiri, do me thonë, e, unë këshyre në jam të ditë që jam të volë. Po kjo është aja që unë e kom qëf me kallat muzirën shpje. Me pas kontraste. Po, gjyra në gjyra. Shumë, shumë. Kështu ke qenë edhe si fëmi? Po, kryesisht, ju në konë gjithmonë kja. Do me thonë, unë e bëjtë seriosisht së në rri. Do me thonë, nëse unë e rrishë seriosisht, dije që është diçka shumë e ronë, shumë e madhe. Okej, unë i përshtatë në vendit ambientit, po si do që tjetë thilë në zamër, veç nëse më ka prikë fort diçka edhe jam ajo që mërzitem ose më shenë njeri mërzitëshëm. Po nëse për pak mërzitem ose për pak nuk më ka isë diçka mirë, nuk është që torturaj vetën ose shpirtin të ami. Jo mërë e ka ndodhë, okej. Vjen gjaja tjetër ma e bukur edhe i cëmë tutja, jemi vazhda. E lenë diçka me afektu ditën të ndë, për shambull nëse diçka gjatë ditës nuk është që ka shku si pas plionit, si pas rjedhave. Jo se planifikoj ditën asë një arë, unë e planifikoj ditën veç do të me mëri me marë djallin për i shkollës ose diçka që e kom t'imponume, për gjona tjera jo se nëse e planifikoj gjithmonë më delë diçka që kom ma prish qatë të rritëm ditës, kështu që gjithmonë e lojtë që unë alë mëngjes të mirë, edhe vazhdoj tutje ta merë manja që më qunë ose s'kun flajt heq, i zgjaj gjithë nga gjume kush ka me shku në shkollë, kush fakultet edhe kush në përpuna, edhe jam të thune, nuk kun flajt asne asë të natë. Pro në familje të ti e para që zgjohë nga gjithë. Unë jam si alarmi presh, qunë në shkollë, vënumë, klikimet, më s'dalë më bënisa, unë jam aja që i baj. Sot dëgjojnë fmit, se e dim që krejtë do gjume në mëngjesit, si do ma, së është janë vëlejë. Janë dëgjojnë, Elona e ka pak gjume në matë ramë, po është zgjohë, djali zgjohë si korona. Kështë të hape, kërë më shemë, mirë më në gjethë, mami e dushonë, do me thonë,
e shpreha dhe këto edhe për pak shumë shpejt këthillet, nuk është që e... Nuk është ashtu që qohet veti një qimte, jo. Sa kanë letësu këtë pjesën e ritmit jetës, duke qenë se edhe ti, Lora, e keni punë 8-4 ose 9-5 që duesh me pas një lojë termini? 8-5. Po, 8-5-5. Mos e tutja, s'ka lidhe. Me të gjysma. Me gjysma, mirë, na jemi cilë, gjysma t'i kalojmë. Së shrublat. E sa e kanë letësu fëmit, themi, këtë procesin dhe vazhdimit në karjerë. Jo, e nisi kështët me atë ritmin nga dalë, a dhe në Elona që koha, e një alarmin për dytën herë, okej, unë për të regoj për Elona kur ka qenë e vogë, se Elona ata është vetë parë fakultet. Edhe ka një që, do me tonë kja, nëse e shoj që për një me këmë him fazën e limitit fundit që më veç duna me dalë për banesës, e veç që thamë, apo qone, së në mund së tiri ju lënë shpe, e veç që isha të që. Mirë më njëse, mirë më njëse, të me thonë, jo, nuk është që më kanë s'jelë në e problem, absolutisht. Është interesante Arbeni, bashkëshorti, të cilën jo shumë njerëz e din që i njëftu në shkollë të mesme. Po, kemi qenë prej vitit pa shkollës mesme, deri në vitin e 4, pasaj në studime ka marë drejtim tjetër Arbeni, drejtim tjetër une, prapë ju kemi këty drejtimeve të njejta, po është të vërtit që pak vetë e din, jo të gjë. Si ishin ato takimet e para në shkollë të mesme? Për zotin në shumë mati edhe dyqy shumë duket si një andër e bukër. Ate në kërëzot njëre dhe të thëtë diqka që ka janë në disponim e masit, tek dikur ma vonë të kujtojt që e këmë pa një andër shumë të mirë, edhe që aja puma e ka në disponim. Do me thonë edhe në kujtja shumë e kujtoj, sepse më su hapitëson i takoj kësaj periudës para luftës, pas luftës, kër janë njëse me punë, gjithmon e potencoj para luftës, pas luftës, para Covid-e, pas Covid-e, fatkecështë. Kështu që edhe në po thonë që na i takojnë asaj pjese, po gjithësëse kanë qenë momente shumë të bukranë. Edhe më të regu të drejtë, e njëtë se majmë atë raportin burë dhe grëmë. Kër e një dikën të uformë, kështu të mdukët shumë e ranë, sepse na se kemi qatë raport. Pasaj, na kemi edhe shusni në shkullës të mesme, të cilin e mbojmë shumë. E kemi rujtë shusni. Jo veç funë edhe Arbeni, po edhe shok të tjertë cilët janë. Në realitet, betëm unë e jam ajo që jam ka në klasë me këta dhe ata i kanë qiftet janë të tjera. Dhe me thonë, nuk i njo, gratë e shusnis tonë që i kemi, ose burat e shoqeve tona që i kemi. Në kam pasë patin e njëtë në jube. Jo, po, edhe kur bomi kresisht në vikend e shkojmë në Mitrovic, kur bomi bashk, veç e shqojmë një qësh dikon mu pozicionu se për zotin umdhime në musafirët që i kemi para se shumë qeshëm, ajo që i ditë të metat dhe drëdhitet të tjerë me jamone, pra për me kallë lojën. Jete. Kështu që po, mbi të gjitha e kemi pa dorësa dhe bashkë shiojmë. Do me thënë qelë si atmosferës edhe në shusni je te, Lora. Kështu që ka qëkoj që shtë dhe bëjë si zhuro. Si shto. Qka dhe të Arbeni? Atë thëmë dhe jarë, gru, brësë i shumë. Jo, absolutisht. Jo, në po të thëmë që mund e së më shumë që ndihëm që e qetë, edhe nuk po flasë, unë vesin, a je mirë, a kina i problem. Sëse e din të gjithë që për në me, vërtit, unë e shumë folje. Edhe ku shkoj, edhe në familja. Unë e ka një arë edhe në familje të Arbenit, kur jam, ka një arë në ala, thëmë, e pritë mëre se unë e këtu nuk jam, e lindën edhe e rritë, unë i respektoj dhe më respektojnë, kështu që sinqerisht shumë e zhjaj, ku dhe që shkaj, për një me nëse s'pullet, ase e kam një halë, ose e kam një dhvimbje, dikon, që po ma caran të rundin e po ma të regve mendin, se për dy shumë jam kështët. Lora, je përsen që i shprej gjonat, ose dihët hapta zi kure ki një bring? Jo, heq, e thash edhe një arë, do me thonë, veç nëse janë rastet të mdoja dhe që unë e s'kumujt me menagju dhe unë duhet ndima e grisës, shambull për marë, ose e dikuj tjetër, e di që ka më mujt mu ma në gjitë dorën që thonë ana, ose ka më kap dorën dhe më ndimu, e diskutaj, në të këndërten, është punë që ka hec, nuk mundo me gjbo mu, atëherë veç ka me shqyqu, qysh ka me riparu, nuk mirëna mu me ato, ka ndodhë, okej, ka që ndoshta pa dashje, ka mujtë me konë keqë kuptem, ullë me bisedojna, do me thonë kja, për ndryshjo. Nuk është që më të razan, se ase lejoj, se më aprish ditën. Shumë e mirë kjo, te për e mirë, për motivim ekstra. Greta, kom fillu kështot një definicion ose një formull. Nëse më bare diqka për meje, kom unu me japë matë mirën. Nëse nuk më bare për meje, kom me heshtë, edhe kom me shqyqu punën, ditën tam, atmosferën tam, ose disponimin tam. Sepse është gjë që nuk kam dorë atë edhe nuk muj me ndiku. Kështu që pse do të me ndikuaja dhe mu ma prish dita. A
Arbeni. Jo shumë shpesh ose fare, me thonë, pjesë e kamerave. Pjesë. Pse? Se për shumë dhe shohim qiftin tjetër, Mirion dhe Najma Bazë. O, ta janë qift skenas. Pandashë. Arbeni nuk është qift skenas. Arbeni është qift, në qift jam në kalkulime. Po. Arbeni ka profesionet e njajtë, realisht është me dy profesionet e veta, është me teknologi informative dhe me ekonomi. Kështu që përkrajen e tina dhe diskutimet ose diçka që mund duhet në profesionin tim, për të cilën kom studiu, i marrë edhe mendimet edhe supportin e ti. Ndërse saj për këtë muzikës, jo, unë mui me marrë mendime dhe unë të regon për i kondit vetë, qka pipëlqen dhe qka s'pipëlqen, ose qka me ndru dhe qka më s'mendru, në të kundër të njo nuk është që prezentohet para kamerave. Mendon që ka pas drejt shumë herë kur t'ka dhonë rekomandime ose mendimet ndryshme, pavarësisht që se ndoshta vishin muzikor nuk e ka si kur ti, ose si kur profesionist të tjetë. Por realisht, a i mundet me konë shumë ma ofër publikot. Po. A vëmë kuptan, në rolin e publikot. E që kanë prej kënë vështrimi që ty të interesanë. Dhe kolektivi ti që aj punan, ose shoqëria me të cilën është jashtë shoqërisë që une e kam në Prishtinë, i merë mendimet ose i ndëgjën mendimet e të tjerve. Dhe është ma ofër edhe normal që ti ja propozimet, sepse qka është duke parë, ose duke ndëgju, ose qka për i duket që është ma arsyshme. Për ata. Arbeni ka qenë për kras gjatë gjithë kohës, në qëfar dëlloj projekte që e kema përsi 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 sepse nuk është probleme veç i projekteve, probleme është i fëmive, menaxhimit, vajti ardhje, shku e mere, është mirë, është smut, një antibiotik, një diçka, këto janë peripeti për një me, po sinqeresht nuk është e nevojshme mi afon të gjithve, sepse telashet e mija, jo që dona mi obliguese mi torturu të tjeret me bringat e mija ose të lashet e mija. Kështu që na dy i kena menaxhu këtë pjesë shumë mirë, edhe nëse Arbeni si s'kishte me qenë shumë problem. Është një fatkesin është ta pak për mua, si një handicap, se familja jem edhe Arbenit janë në Mitrovicë. Dhe na krit jetën dhe veprimtarinë ushtrojmë në Prishtinë. Dhe në qose unë i kam qenë shumë darkë fëmive, unë e di që shkaj në emision, po nëse di kur këthena, nuk e di përsa në baran, edhe fëmine e kom lonë smut, nëse unë e kom premtu që kam e qenë emision, ka ndodhë mu ka smut fëmija, ka qenë me temperatur, dhe më thonë nëse Arbenis kështë me qenë shumë problem për mu, mi realizu, qoftë premtimet, qoftë objektiva tjera të cilat unë i kisha. Sigurisht një jetë me s'dy profesioneve që shë e bënë Lora, me gjitha të ke sakrifikuar Lora, ke qenë disa herë prezente, themi për disa vite në skemë, pastaj pauzën, pastaj rikthesh. Shantë, unë ka ndodha jo periuda kërë që unë i ku marrë fëmin, i ku patë prapa kamerave. Dhe me thonë, unë e mbaj me, në Lona ka qenë 5 mujshë e 6, e ku mlonë me një asistente që e kemi patë, diri sa unë e ku më kry, kam qenë në prezentim të teleshow të një kvesë që është majtë në atë kohë. Dhe me thonë, nuk është që si kena këto peripetit, po sinqeresht, gjdo peripetit më ka fërcu shonë. A të kujtoj gjdo peripetit e ku më suka diqka, kështë që ju më bu ma e fort. A të kujtojt një moment shumë i madhë, ose shumë, ndështë ose i sikletëshëm, ose i fështirë, që e ka sjellë një lloj sakrifice në vete, si për shembull kjo pjesa e fëmijëve, që të zhdoash një pas prapa kamerave aty, ose me asistenten, që ndështë se ndishëm e një... Ndëgja, nuk është që s'kemi pat sfidat nduar dërshme, që ka mus ma ka primendja, ndështë për asë nuk më... O tru në bresë ma ka përdëgu që mundet me ndodhë. Ka ndodhë. Për momentin së është diçka që është të më kujtu specifike, ose me kap që atem edhe me publiku, ose me thonë. Nuk është që si jam njeri që si publikoj gjonat. Bëllëm kam qafë shumë i ndoa se kesh e knoqën edhe vetë. Gjata soj të ati të regjime. Por, realisht, profesione, qoftë prezentimet, qoftë raporti e më, në rolin e këngës, qoftë në profesionin që punoj në 8-4 ose 8-5 që e cegëm, shumë i ka sakrificat e veta. Sinqeresht, jetë u punu, jenë në misjan, jenë dasëm, të merë në telefon, thëtë, kani me temperaturë që atë do nga me bo, cilën pe japëm, apo dojnë, atë qajtë e mjeku, atë marë në mendemat prezë, dhe me thonë, janë këto sfidat e jetës. Po, si duket me kalimin e kohës, edhe jemi kalit, edhe jemi vëmat forta, edhe e me nga gjojna mirë dhe renditën e ashme për me shkute mjeko. Se që s'pun kujtohet nga i gjojt që nga ndodhë, nga ndodhën shumë sene se gjdo javë është edhe emisioni Odeonin që nga e realizojna. Nuk është që nga ndodhë gjithmonë diçka se jarëshat dikush atje, do në murdhuja diçka, nuk është që se shumë e sy. A unë kuptan, edhe nuk mëj me mbajt gazin pas taj. Edhe shpesh dalë të qesh para kamerave se me ndodhin që ndodhe.
Po, si të si tjetë e menagjuna, nuk është si menagjohet. Po, po, në ndodhin shumë sakrifica. A të ka ndodhë se është shumë e vështirë, të pak të nëmë personalisht, dhe kom, them, mësë të tek ndo njerë me pas që i zhëra pa fondu, se mësë me mujtë me ndolë vetën. Po, më ka ndodhë para 2 jave në emision me Mirin, së në kuptoj shumë i shumë shumë afer. Po. Edhe ishte shumë problem se e paj shumë vetën në projektor që kamera në kishë në groplan neve 2 jave. As nuk ishëm që e nanë shumë muhabetet, pas e që ishë rrasë në dalgë. Edhe metëm pa komente dhe aden, ajo ishte momente që ishme mbuluose që ishme gjithë. Po po, në ndodhen shumë shpesh edhe në shkojnë lëtu. Shumë interesantë, në kur që ishë nuk u minë se lotit dhe poshë, po më shkën të nalë. Edhe këtë këtë pjesë, shumë që ishme se i thamë, Iris, më shumë shteme që ishë se mund së më shkojnë lëtu poshtë, po më shkojnë në minë se i nalë. Që shumë të mundë? Si duket syre, munges e lotit të mjaftushëm, nuk e di se o shumë interesant. Më ndodhë dhe që kja. Shkojnë lëtë si tërë. E kretë, grimin kretë në alë ma prishë. Kështë që në që të dhamë të lutë në mëzumë. Shteme që është dhe më ndëj, kam të lashën që jo të gjithë ma dinë. Gjatë rukëtimi tënë, me ndonë që ka pas një rol shumë të madhë, themi, impakti i Mirisë dhe Naimit në karirën tënë dhe të të bërit famshme, të të afruarit të këpubliku? Kjo i ka shumë sfidat e veta, sa i ka antë pozitive, i ka dhe ato antë negative. Pse? Se nëse jeni talent, gjithmonë unë jam në nëmbrellën e Mirisë dhe Naimit, me gjithë se unë e shumë burën. Me atë pjesë, absolutisht. Jo të gjithë e kam fatin, me kom pjesë e familjes me ta. Sepse une shumë shpesh i thëmë Mirisë dhe Naimit, kur jemi të punu, jemi në punë se cilën në dytyrën e vetë. Kur jemi në familje, jemi në familje dhe majmë se cilën raportin se qka jemi. Por ato mendimet i shkëmbejmë vazhdimisht. Na dhe një rukëtim nëse marim së bashko, i komentojmë edhe i shkëmbejmë mendimet, ndoshta kishme qenë me mirë kjo, ajo, apo dhe bim të një përfundem. Qoftë edhe ne TikTok me realizu. Por, që më ka një përkraje është shumë e vërtit, për që i marë mendimet po, sidomas me Mirian. Mirian e këmë potencu edhe potencaj, vazhdoj të athem, sepse është shumë një larkë pamëse. Dhe me thone se ajo më ka thonë është bënë e këta, veç pas një kohë ndodhen që ato gjana, ose dhe ajo vetë që i bënë, dhe me thonë mas një kohë vinë dhe i bëjnë të tjerët. Pa do është mi ofendu, as kam po këtë rast është qka është, as pu du mja hek, as dhe mja shtu. Miria, lidere. Lidere, fix. Në anën tjetër, me të rëgu drejtën e kemi një muhabet, as të shëndosh, as pa dorza, as pa thëmbime ashtët, so që me të vërtit shumë e ndi atë knasje dhe zëtë kam shushu që janë. Më kanë dhe në njëjtë në gjama thët edhe Miria, sepse me Mirin bisedojmë shumë gjana. Do me thonë, qoftë për jetë private, qoftë profesionale, qoftë edhe nëse dojmë me shku dikon, e marën telefoni, thonë mike, sepse jena prezent bashkë. Po. Atë koordinomi që mos dalim keq njona me tjetërën. Jo, ta bëj një gjënë edhe ta qësë jo mirë Mirian, ose dhe këndërta, do me thonë këtë sanë asë që shkon mandje, po veç du me kënë në raport, edhe pse shumë interesant është, se e kena shumë një ndjenë njëna për tjetërën, so që kur ta kome bashkë, e shumë që oja kemi qëllu në gjyrave të njëta, ose stilin e njëjt. Se di pësa. Edhe të dyja gjithë më rinore. Kështu nuk e dini, nuk e dini qka është mishtu vitet. Jo, se di, vitet, po jesim, po spishohem. I patëm edhe disa fotografi me lidit forta familjare. I ripërsërisim regjia, për shumë kjo një nga ato. Apo, është nana, motra e me madhja, ajo është mjekje me profesion, Miria dhe one, kemi qenë në Mitrovic me rasin e ditlindjes së nanës. Po, motra që është mjeke, është tirë ndë njëherë në emër qujnë, se unë i kam motrat. Nuk është tirë, e është interesant, Grisa në asë njëherë nuk tirëm në emër njëri tjetërit. Realisht, unë edhe ku shkoj dykon, do me thonë, kur unë besin, hej, Lora je? Unë i thamë, zdi në ashta, do me thonë, gjithmonë një alo ata që mësum shqyqo që ashtët, po shqyqom këtu për momentin që shë jemi, sepse nuk du me majtë, nëse unë e ti jemi këto, jemi taku për një qëllem, por nëse jemi tupi kafe dhe përdo me volë, jemi shoqet të jemi u taku më atë, nuk du me majtë raportin, pse unë kush jam, ose në punë, unë jam veç një ekonomiste, që jam e thirur në një kontrat dhe jemi kolegë. Jo më pa në një frim tjetër. A më kuptat? Sigurisht. Në momentin unë e kur dalë për i punës dhe shkoj në emision,
Atëherë, une nuk jam në rolin e punës ditore, atëherë jemi kolegë ose shoqe të ati nivellit. Anë kuptan, dhe në që se jemi të bli bogë, jemi kategorie njëjtë sepse jena të bli bogë. Në që se jemi të mjekoj, të njëjtën, edhe gjithë më mundona këta mja potencu dhe mi liru për mi për jasajna që jo. Si të gjithë të tjere dhe dhone jam, edhe smuna dhe dalë blej boke dhe hedhë bërlage dhe kështët. Pjesa modestis, gjë që jo shumë persona të themi të jetës publike e kanë, sepse kemi po ndryshtate. Nuk më ndrysh, realisht jam e tilë ashtot që nuk më ndrysh. Nëse mundohë me ko ndrysh, unë se jam vetë vitja dhe më shpenzan shumë, unë lodhë. E kështë që s'kam nevoj më lodhë, rria aty ku jam. A ka qenë miria personi që gjithmonë e ke pas lidhën ma të ofër për i gjithë të tjerëve në familje? Është miria, sepse na ka lidhë puna edhe në gjatë studimeve në fakultet. Kam qenë, këm dash mu vendosë në konvek, po ka qenë a ime dhe miria që nuk më kanë leju. Jo, na jeme këto dhe s'ki nevoj. Edhe si duket ju më rritë dhe ju më dërtu me ta, dhe me thonë, pa u marë vrollë shumë me muzikën, une jëmë... Jo, më rritë në frymen e tyre, edhe për ata njemi shumë mirë. Dhe me thonu në edhe mirin edhe naimin më sy i kuptoj që ka përdojmë me thonë. Dhe me thonë, s'ka nevojmë ma thonë fjallën, jemi në mision kështët, dhe me thonë, me një gjest, me një diçka, na kuptojmë që ka përdojmë. E kur jemi pikrish, sepse o divoni ju bëm bashkë, ta shë disa vite rodhaze, sezon pas sezone, ka ndonë dhe njëherë me pas keq kuptime, qofë me naimin, qofë me mirien? Jo. Jo, asë dhe njëherë. Jo. Sëpse është shumë vështirë për disa vite me që jemë pojë njëti. Jo, jes. Na nuk është problemi që jemi në mizën, a jemi dhe ndasë, ma jemi dhe në mramja. Absolutisht jo, në distancë kuptohme që ka jemi të dashtë. Pra ta e potencova, se di, ose ju më rritë në frimën e tyre, ju më dërtu, se më sëmëj, me thonë ju më rritë kërën ju më fakultet vitë parë, 2, 3, a u kuptan. Po, në moshën fix të pjekuris time, kam qenë në mesin e tyre. Edhe si duket i kuptoj, qa që mirë, në këtë dija e kam edhe dhëntimi kuptu të tjerët, por mu mirim me na imen i kuptoj shumë mirë. Kjo është shumë e bugur, diçka që edhe i ke familjarë edhe bashkëpunëtorë, sepse nga një herë ndërsa i rrim në distancë familjarëve të mos krijojmë raporte biznesi, raporte pune, njërë që mos të kemi keq kuptime të tila, por është fat në vete, kur kuptosh kështu. Po, në që se e marrin shtruar se cëllë dhe rrinë se cëllë në pozitën e vetë, edhe nëse ndonë ndonje keq kuptim dhe ullësh e së qaranë, onë mendoj që është gjëja ma e bukur që mund t'indosë se cëllët. Dhe në biznese familjare janë bizneset më të mirat. Për shambë, unë e di në fakultet e kemi patë në rast studime për bizneset në Japoni. Ata kryesisht janë në biznese familjare. Pse janë sukses shumë ata? Pikrishse. Po, si di, nuk e di. Ndo shta, na e kemi qesin ose formulen në këtë pjesë që na ka hecë, nuk e di. Gjora, me tënë që ma e ofërt ose ma e pranuar të publiku ke qenë për mes kongve tua, që nuk kanë qenë pak, apo për mes telebingos? Shqo, për mes telebingos ka qenë se ka qenë i risi shumë aktuale për kohën, ju ndarë shumë shpërblimet të cilit njëzit me nëzis ka prit, ka qenë për 3 orë me sa mbajnë men o në program live, live-i të e din që e ka adrenalinën e vetë dhe e the, shkoj mu s'ka, këthim për apa, dhe mu kjo më pëlqenë shumë. Në këtë rastu në e këmë fitu shumë përvojen eksperiencen, do me thënë, në telebingo me prezentimin. Edhe këtu e kam hek tremen e prezentimit në qëfar do qofë shumë ku do që jemi. Qofë të emision, qofë nuk jenë Kosovje në vendet e tjera musafire, do me thënë, këtu më ka vërcu kja shumë. Pjesa tjetër, ledzimi i madhë, oratoria i madhë, shprejet të tjera, do me thënë, e kam plëcu atë pjesën asaj. Është shumë e vërtit se ka qenë shumë risi për të gjithë shqiptarët në atë kohë dhe normal që në atë periud kam qenë shumë a ofër me onë të prezentimet. Pasaj, me mbyllën e telebingos, atërën api që kemi vazhdu me muzikën. Mandej, nuk është që ku mujtë me konë shumë aktuale ose prezente me muzikën, sepse erdhëm fëmit njët, u mora me studime, do me thonë, ju mundu gjithë mund që më stalo asë njërën mrapa, po të mundona me hecë paralelisht me të dyja që shumë e pështirë, po si dhe që tjetë, ta është edhe rritë sociale, kam po të vetën gjithë mund je ma ofër vetët. Po i shumë edhe disa fanje. E dini që këtu kemi po të bukur shumë probleme me rasin e gjirimit, sepse ka qenë periuda kër këfori franceze kanë siguru urën edhe është dash me marë leje në mëngjes shumë herët, pa uzu pjesa veriore e sërve, edhe kemi po të snajperista nga ana veriore,
ku kemi qenë të rrezikum në çdo moment me na gjujt, edhe na kanë jap kuk fori francez për 40 minuta me bugjirimin a me ndërprej. Sepse kemi qenë shumë të rrezikum dhe një emision që është majtë në TV Mitrovic, ju në kyç pjesa veriore pse kam provoku këngëtar të shqiptar dhe kënë bugjirime në urë dhe keni potencu, do me thonë ka patë për klasin. Po. Të asaj kohë. Edhe po flasim për vitin, për cilin vit saktësisht, për cilin periudhë saktësisht. Për zotin dohet me konë dykon 2003-2002 aty dykon. E di që 2004 sështë, se këto është para se me linë Delona. Gjithë shka në lidhje me fitë. Po i lidhë shumë i majtë manë, se jo me majtë me ndrësh. Po mirë, interesante kër është e vetëm pas ka që ka shumë vitë. Ava, ava, me do flokë, me do sy, me do. Stim shumë i veçantë. Stim krej tjetër, po. Sikur sot të kështë pas mundësi, për të paracit prap njëjtë, me qëfar të thonë është paracit pikrisht kështu? Qështot njëjta, isha paracit, veç s'ku mujtë me konë qasë e dopt, s'kisha mujtë me u paracit shumë e dopt, si atë. A ka qenë shumë in, apo ka qenë diçka që ke portë? Jo, onë e kam qenë e dopt gjë. Po, do me thonë kështot, do me thonë gjithë mund kom qenë shumë e dopt. Kështili i mbajtjës vetullave, me i kafet, flukve, ase ka qenë shumë in. Shumë in? Po. Realisht në këtë kohë majtë dhe telebingo, ka qenë Ganja, prizirja, e cila ma ka sugjeru, hes t'i bëjt flukt, edhe i kom thonë po po vi. Kujtja kohë merë ka ajo pjesë me mi bo, po pa ta qëndru. Po është interesant, Lora ju ke qëndru shumë. Po nuk kanë qenë të shtume, kanë qenë gjithë e flukët e mija dhe ajo i ka punu. Andjeve dhimbje. Pak, jo shumë. Jo se ka qenë veç pjesa e si për me, jo të gjitha se më shka këtë i ke problem kukën ku e qëtë në jasë të kjo pjesa këtë bukër dhimke. Dishka që na bje në sy është ngjyra e flokve që nuk e ke ndryshuar vitet tona. Ose të pak të dominat të barda. Ju i shumë pak me flok, atë e një qesë do ngjyra, po së në shumë vetën, pa që nuk do këtë si me koni në divet tjetër. E dhe fe t'i këthena ngjyrës barda. E barda se e barda. E rrëthuar në botën e paras, aty ku jeta e një bankjere... Mos e kretëm duke në që janë të mjatë. Shumë shifra, shumë pare, shumë dokumente, shumë kalkulime. Shtrot vyrja natyrë shumë, ku shë menagjon kuletën ose financat e shpis t'juj? Në pun, menagjoj onë, në shpe, arbene. Zdu t'lovëm edhe në shpe. Merë një pjesë, po më ndëj, merë një pjesë, me siguri që është e përbashkët, por merë një pjesë kështu në vendimet e përbashkët, apo gjitha ja ke lënë arbene? Jo, në vendime në gjonat e mdaja, po. Me të regu drejten, arbene e ka një princip shumë të mirë që ja vlerësoj shumë, që unë e ka një arë haroj me bo, nëse dhe diqka e ka po që është shumë e bukëri, ka po qytë, dhe e po është këto, që po me ndonë, a shkoj ta marë, që unë bënë shumë për shtypje kur ma bënë, për gjënë i dhëmë, pëse po më vetë, ka po qytë, po, e atë shko mërë, më se lezë, më së pëta mërë dikush dhe se gjenë, a kuptanë. Po për shumë potone ku shot diqka unë pëlqen, e marë, e blejë dhe u kry, ku shkojnë shpeth a me, që shkja për ju pëlqen. Që Elona më thëtë, me mamin zdu me dojnë, se boni shkova, ka pjesë e kuzhinës, mami jetë të gjanat e kuzhinës me i pje. Pjata, gota, gjanat tjera, edhe veç më ka përkrajt, e se që tu më së shqyqa, se jetë, do me thonë kur dalë me Elona. Kështu që këtë pjesë, nuk i pës, i marë, sepse di që kam duhet dhe që kam pëlqam. Po do më pyt di që kam asë jam të t'lonë me fort. Jetë e ditë sakt. Sepse prej fillimit edhe kërë e përmend pjesën e fakultetit, transy këta flamuj që i kemi. Po edhe ta që këm broj temen e masterit në Univerzon, që këm kalu shumë bukër. Kështu që edhe du mi përshëndet të gjithë, edhe ju shkovë në bare e mirë. Është duke ju shkuar shumë bërë e mirë, sepse tash më jam përgjithsu. E di se i kam kontaktet akoma, mbaj kontaktet se më vinë në informatat të gjitha në e-mail, me se kam qenë studente e tyre, edhe më bëhet zemra malë kur sha dhe i ledzoj gjonat e mira, edhe në këtë rast i kisha inkuraju të gjithë të rritë mundësit që i kanë, le t'i shfrytëzojnë. Si do mos tash kër e ka një fërgjithsim me Arizona State University? Kanë busa, kanë shkëmbime studentave, kanë qatë gjonat mira që besa, që të folën për në qetëna, gjyna nëse nuk i shfrytëzojnë.
Shumë. Shumë gjuna është nëse nuk i shfryzojnë. Si dhe mos tash, Lora e ka një unë si tjarë zakonshme gjitha ta ndërsa që përna ndjekin, sepse e ka një partneritet strategik me Arizona State University. Edi, unë ka orë një ftime kur e kanë prezentu dhe kur e kanë po marrë veshën, kam qenë eftuar me marrë pjesë, nuk kam qenë Kosovë heqë, edhe po e kumë ledzu krejtë plan programin, që shka shku, që ka shku, edhe pasaj e kanë që edhe një ftime, edhe profesionet të cilat i kanë marrë veshët me ata. Për ata po di edhe po e thëm edhe pi ju propozoj të gjithve shfrytëzoni mundësit se ne herë thonë vjen vira ka dira. Lora, faleminderit shumë sot që ishe në moment. Faleminderit juve për ftesën. Ishte shumë kënaqësi. Edhe për mund gjithashtu. Të falam Miris, e kemi në Amerikë. Faleminderit, Miriam është në Amerikë. Kur të shetë, po të shetë dhe të garantë dhe të falë ati merë dhe piteja. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit juve. Të dashur të rizikur.